Vetëm pak, Po. nuk është çështje dashurie kjo, Po edhe ai nuk dëshmuje paguhet për dashur. dëshmuje është Ai dëshmuje. nuk paguhet nga taksat e mia për ta dashur apo jo, dikë as nuk po më intereson raporti i ti kimik me Edi Rama. Neve na intereson, apo hum diçka Kosova për shkak se kryeministri jon vendos të udhëhiqet nga emocionet e nga jo nga racionaliteti. Nëse të gjithë liderët e Ballkanit Perëndimor e kanë pasur të rëndësishme që të udhtojnë drejt Tiranës, cila është arsyeja që kryeministri i Kosovës nuk e ka pasur të rëndësishme. Përveç se ai është sa brenda po ja kësaj thash arsyen. Fantazie, Ju e thash, agenda nuk është, nuk justifikon. Agenda nuk justifikon. Përveç se ai është brenda kësaj imagjinate, këtij fiksioni, të cilin po e prezantoni ju, e që ka shumë mundësi të jetë sepse i ka disa këshilltar që tinglojnë po sikur ju. Pra që merren me konspiracione gjithë ditën se krejt bota është në kundërshtim me Albin Kurtin. Mirë, besoj që po merret me konspiracion. Unë konspiracion. Sa ti thuash atë? Un po e lavdoj. Kush konspiracion? Un fola për emocione. Normalisht duhet me largu pi studios. Pse? Çaflet në studio është ofendim për shikuesin. Kjo është më ta ofendu inteligjencën. Gjithë bashkimi evropian, kjo strukturë miliard që e miliona njerëz, që ka vendosë në diktatin e dëshires së Edi Ramës për të bojkotuar Albin Kurtin. Pa, disfa që në qëmëndëri është kjo. Unë shpresoj shumë që ti nuk e beson. E nëse nuk e beson, vizitën tjetër, mos e bëjnë studio, po të një profesionist. No, no, no. Jemi dhe, shumë, jemi mbretin e debatit, vdes për debatin. Ma thote, së të këtë dhe mirë. Nuk bëse të shfar, nuk bëse të shfar, qërë nuk besoj? Më thuaj, qërë nuk besoj? Unë shpresoj që ti nuk beson. Ti nuk e beson vërtet atë që thej që gjithë janë mbledhur kot sot. Po po më e them edhe 100.000 janë mbledhur kot, por kot, kot e mbledhur. Kot fare është një tek e Ramës, siç bëri, është kot fare. Kot fare. Sa mirë që si e ti. Ti je mbledhur. Mirë, po bëjmë debate pa ofendime. Ai ishte mbledhur përpara ai, përpara. Po vendoj, po shkruaj. Ata i mbledhin Gjermania në Nëndor, i mbledhin në Berlin, ku fiksua agenda, Gjermania i tha Ramës në Berlin, në Nëndor, i tha Scholz, do e kesh dorë nga Ballkani i hapur, se dyja s'mundi i bashkë në sqetull. Po dhe njërë nuk ka asë një blerë, kuptoni dhe njëherë, marim sot disa të dhëna që janë të pakundëshueshme. Sot jeni një gjeni lufte Kosovë-Serbi. Sot imazhet që na vinë në sy nuk janë imazhet e bashkëpunimit, po janë imazhet e droneve Bayraktar që blen Kurti në Turqi, dhe dronë të ambarojnë në minut, dhe dronët kineze që blen zotria nga Beogradi në Kin. Jemi në një moment lufte. Si mendon ti ai Kurt sot shkoi dorën kolegës së tij serbe? Edhe kjo do të menduar. Po, sepse Ana Brnabić është prezente. Edhe kjo do të menduar. Edhe unë e kuptoj fare mirë Kurtin. Pra nuk ishte të thuash një mbledhje tepër rëndësishme ku është Macron, Scholz e të tjerë dhe në këtë rast Kurti është i detyruar të tipanishëm. Ti ishte rregoj dorën serbes. E kuptoj se sot kemi një atmosferë lufte midis Kosovës dhe Serbisë. Nuk po marr qendrim, mirë keq, po është një realitet. Pra Kurti do të mjaftohet me minimumin diplomatik. Po pra, bën me veta dëgjoj gjithkohon. Diplomatik, që është mbledhje e territorit, në hyjshin europiane, të tjera të tjera. Në një moment kur Kosova ka pranuar marrëveshjen për deeskalim, kështu që nuk kemi gjendje lufte. Kosova praktikisht Besnik Bislimi, zëvendës kryeministri i Kosovës në Bratislavë, ka pranuar hapat për depërshkallëzimin e situatës ashtu siç ka kërkuar BE-ja para disa muajve. Po nga ana përballë? Po nga ana përballë, nga ana e Beogradit, ke depërshkallëzim ti? Nikoj që SBA atë më nuk mund të. Ngrata, po. Edhe një herë, unë the prekosh nuk të emisione këtu i them që Kurti që qendrimi i dur dhe qendrimi i Kurtit sot po paguan. Ishte qendrimi i dur i Kurtit sot që SBA po e kthen sot xhaketën edhe më në fund po vendosin të godasin serbët. Ja se me Meta po të thot që unë të kam dëgjuar ty në këtë studio kur ke thënë që SBA-ja po godet Kosovën dhe po mbrojnë Serbinë. Ndërkohë që doktor Jo vetëm kjo. Ky zotria këtu ka thënë që SBA-ja i bën politika vetëm për interesin e saj. Po e ka thënë. Kështu që ti e ke ti Po e mbroj këtë. Është shëbat, e mbroj shumë veç interes shëbas. Po po, shëbat kam thënë, kanë. Sepse ju e keni mbyt argumentin. Shëbat i treguar të pa drejtë kam thënë me Putin. Ai deklaratë që bëri ambasadori amerikan, që kërcënoi Putin Kosovën për çnjohet Kosovës, ishte një turp, ishte një skandal kam thënë. Dhe kam thënë që, dhe kam thënë që qendrimi konsekuent i Putin do të i bëj shëbat të përkulen. Dhe sot shëbat po përkulen. Sot shëbat po i bën sanksione një përgjegjësi të madh serb. Dhe kjo fal që ndresës rezidentës Albin Kurtit. Fare ti,